Wallahi vëllezër, është frikë tash me hyp në autobus. Është frikë me hyp në ballan. Është frikë mi pa 10 vet bashk sepse nin gjana turpshme. A ti je me familje, je me grua, me fëmijë, me vajzë. Edhe turprohesh ka nin në. Pe një pa një pandershmit që mendon se ai mund ta imponon moralin tjerëve. Sepse ai ka degjeneru vetë dhe ka dekapitulu fatin e jetës tij. Sepse s'mrin brigje xhennetit që s'ka moral. S'mrin. Ka m'u nal rrugës. Edhe ai mendon, edhe çka thotë, unë kam të drejtë. A drejtë jemja. Jo, jo, s'është e drejtë jotja. Morali publik s'është e drejtë jotja. Kush të ka thonë se morali publik është e drejtë jotja? Ku e ke mësu ti? Po për me çrregullu shoqërinë, me degjeneru rininë, ata thirren nëpër nene tilla se unë e kam të drejtë. A ka të drejtë najkush në xhami m'u çu m'u zhvesh? Kush ka këtë drejtë? Kush ka këtë drejtë? Si shembull, a? Me thonë unë jam unë, unë jam i lirë baj çka dush. Kush të ka thonë kështu? Ka, kjo liria i ka do, i ka do vija, i ka do kufi. Të lirë, absolutisht janë veç kafshët. Ata janë të lirë. Edhe s'japin llogari për, para Zotit, sepse i ka kriju Allahu tillë. Amo njeriu jep përgjegjësi, se ka mendje, ka logjikë. Pra, kështu vëllezër të dashur, tu hum parimet, edhe ka hum efekti në familjen, shoqërinë, rreth e kështu me radhë. Edhe këtë pasuri që Allah ne ka dhënë, edhe këtë liri që e kemi, nuk po e shijojmë sa duhet për shkak të të devalvimit prej prej pikëpamjeve të moralit. Dhe pra kur po flasim për shoqërinë ideale, shoqëria ideale ka këto parime. E ka një e ka një rregull, e ka një disiplinë, e ka një moral publik, e ka një sjellje, e ka një kod. A krejt këto fjalë që po i tham i ka, i ka përmend Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.